Në një mjedis mes mbetjesh, banorët e zonës periferike të Porto Romanos ngrejnë alarmin për ndotjen e madhe mjedisore. Banorët janë mbledhur dje në rrugë për shqetësimin e vazhdueshëm që kanë me largimin e mbetjeve urbane. Situata bëhet më problematike në këto ditë nxehta vere me temperatura mjaft të larta. Ata shprehen se ndihen totalisht të braktisur, se askush nuk i ka dëgjuar për problemin e tyre dhe pse kanë trokitur në çdo derë të institucioneve të qeverisjes lokale. E dirama para 3 vjetë e shpalli emergjencë Porto Romano për të hequr mbeturinat. Tani, mbeturinat ishin 1 kilometër lark, mbeturinat janë këtu. Si do jetojmë neve këtu? Neve ma ankohemi, nuk na dëgjon njeri. Kjo një katastrofë që nuk ka bo vaki, jo në lagje Durrësit, po në një lagje më të largët Shqipërisë, nuk besej. Që ka kuni, sepse nuk ka interesim për banorë që jetojnë tu, janë taksa pagosh të rregullt, këtu me rrugë pa pastrumi. Kemi shku ke një disi, kemi shku ke i gjena, asë nuk përgjitet kush se ka banorë këtu. Të vendosur prej vitesh në periferi të Durrësit, banorët kujtojnë se janë tatim pagues të rregullt dhe nuk u ofrohet as shërbimi më minimal.